të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Ju po dëgjoni sot nuk është e hënë në Top Albania Radio. Dhe përfitoj nga rasti për të bërë një ke parasysh DJ Wiz kur vin ata njerëzit ndërpresin muzikën dhe thon kush e ka të benzin aty jashtë televizi, njoftoj familjen që sot nuk do kthehem në shtëpi pas pune. Sepse do dalim të pim birra me shokët e radios. Njoftoni edhe familjen e Wizit që nuk do kthehet në shtëpi pas pune. Ashtu dhe jemi tek një lajm që është për të qeshur dhe për të qarë bashk. Kemi një do të thënë kemi një kërkesë të bërë nga ambasadori britanik ndaj kryeministrit shqiptar kundër të tjerë, paska thënë shumë gjëra. Por i është ankuar në të tjera dhe për shtëpitë e barit në Angli. Shtëpitë e barit në fakt na u quhet kërkan ato vendet ku bëhet trafiku i hashashit apo i drograve. Duket sikur ka trokitur në derën e gabuar sepse nuk mundi flasësh për shtëpi barit njëri që ka për vete shtëpi prej betoni. Edhe vesh prej betoni. Megjithatë, nga që nuk din kujt i ankohen, kanë vendosur të ankohen kryeministit. Dhe ky lajm më shoqërohet me një tjetër lajm, që është një statistikë e vitit, si më thën, mbi të dhënat të vitit 2019, që tregon që shqiptarët janë vendi me përqindjen më të madhe të burgosurve në Britaninë e Madhe. E kam listën këtu përpara, ju mund ta gjeni në rrjetet tona sociale. Për sa i përket pra përqindjes për 100.000 banor, shqiptarët zënë vendin e parë në mënyrë absolute me distancë shumë të madhe nga vendi i dytë, që janë jamaikanët. Ju do thoni, domethënë kjo puna e shifrave është pak e komplikuar, sepse nëse ne kemi vetëm ta zëm vetëm 10 vet në Londër, pra në Angli, nëse kemi vetëm 10 vet dhe 5 nga këta në burg, i bie që 50%, pra gjysma shqiptarëve të Anglisë janë në burg. Pra sigurisht që kjo puna e numrit kombësisë ka të bëjë edhe me numrin e rezidentëve të asaj kombësie në një vend caktuar, në këtë rast në Angli dhe në Wales. Por shqiptarët janë në përqindje zënë vendin e parë. Në total pas kemi një 930 e kusur të burgosur, po për 100.000 banor neve kemi numrin më të madh, të ndjekur siç thash nga jamaikanët, vietnamezët, somalezët, algjerianët, kosovarët. Po kosovarët kanë një numër shumë të vogël prezant aty, po prap kanë një numër të lartë. Dhe vende që ne e prisim që të bëjnë që të bënin namin, si për shembull libianët, janë në të vërtetë pothuajse inekzistent në burgje ose në numra shumë të vegjël në burgjet e Britanisë. Pra kjo puna e shqiptarëve që janë të burgosur ka lidhje me ka disa mënyra për ta parë këtë fenomen. Mënyra e parë është shqiptarët siç kanë një damar prej të çmenduri, që mirë që merren me punë të pista, por kanë një dëshirë shumë të madhe që ta marrin vesh gjithë bota që janë kriminal dhe që merren me bar me drogë. Domethënë, vdesin që të vinë dhe domethënë çfarë bëjnë? Bëjnë paguajnë, ku diun, 7000 pounds sa paguajnë, 8000 pounds për shkuar ilegalisht në Angli. Shkojnë në Angli. Futen në këto shtëpitë barit pra merren me këtë punë trafiku të drogës etj etj. Fitojnë nga 3000 në muaj. Futen pasaj në bukë se s'kan as letra, marrë një ekspuls, kthehen parë, paguen parat të tjera pra për të kthyer prapë ilegalisht në Angli, ndërkohë që me atë punën që bëjnë, po të fusin vetëm një 5.000 pound në bankë, pra dhe mos e harxhoni për të bler makina të shtrenjta, ku diun se çfarë, mund të filloni ndoshta një jetë normale dhe të rregullt, dhe të bëshin qytetar të rregullt, të punonin si njerëz dhe ku diun, ndoshta të bënin edhe një shkollë. Kështu që kjo është një gjë shumë e habitshme për shqiptarët që mendojnë që e vetme punë që din të bëjnë, pra shqiptarët mendojnë që vetme punë që din të bëjnë është kjo puna e shtëpive të barit. Ku t'jeni sigur që vetëm çaj nuk ofrohet. Por nga ana tjetër unë edhe mund t'i kuptoj sepse janë njerëz që janë rritur në vende të egra, në një kohë të egër, janë rritur ku diun për shembull, në Çorovod, apo janë rritur ku diun në Kukës, në Has, në Tepele, në vende janë rritur në vende të egra dhe në një lloj varfërie ekstreme dhe pas një lloj të ardhmë. Ku e vetmja gjë që mbrin, pra vetmja gjë që ekziston ato vende është Facebooku dhe asnjë shans tjetër. Pra ti ose do fillosh një karrierë si kriminal i voskël nëpër ato partitë lokale atje, për të bërë një hajdut i vogël nëpër administratra, apo për të çarë si hajdut më i madh në administratën e madhe, ose të tentosh të bësh një karrierë ndërkombëtare. Dhe nuk duhet i vëj faj këtyre njerëzve që në fakt rriten keq, shkollohen keq, frymëzohen keq. Sepse në vendet nga këta vinë,
njeriu më i famshëm dhe më i suksesshëm është kriminal i zonës, që është ndërkohë i lidhur me partinë në pushtet ose me cilën do parti që tjetë në pushtet atje. Kështu që edhe nuk dua t'i paragjykoj, por edhe mendoj që po na zbardhin faqen. Më në fund na nxorrën në vendin e parë. Siç thash për të burgosur. Tashi anglezët vërtet duan kokainën të pastër, duan dhe çmimin e ulët, duan ndërgesat e shpeshta, por nuk e di pse duhet jemi ne që t'u afrojmë këto duke vajtur dhe në burg ndër të tjera. Por siç thash, nga qendra e Tiranës, pra don i rrethuar nga korrupsioni i kryeqytetit të Shqipërisë, e kam të vështirë të kuptoj se ç'ndodh në qendrën e Britanisë, pra i rrethuar nga korrupsioni dhe nga droga e Londrës. Sot nuk është e hënë.